Do të arim edhe të problemi i Partiz Demokratike në Gjukatë, në 3 mars në fakt, ka vendosur, është pa. dita kur do të, do të vendoset për fatin e Partiz Demokratike juridikisht, flas. Qëfar prisni ju nga, nga 3 mars i dhe besoni se do tjetë vendimi i Gjukatës a i që do t'i apë rrugë këti konfliktit me s'dy palve, apo ndoshta me vendimin e Gjukatës do të ndryshoj edhe s'jelja e dy grupimeve për të dalë në një kandidat për bashkët? Në faktë, unë jam, unë besoj që vendimi gjykatës për mua nuk ka ap, absolutisht apë rëndësi flasë për zidhë lokale. Nëse mm -hmm. analizojmë si forës politike, tjera, po. është diçka tjetër. Dukë e qënë se kemi zidhë lokale afer. Un, po. Unë do të preferoja që këj vendim të ishtë edhe me ko. Dhe jo, me datë tre. Gjithsesi, e si, kësaj, unë jam pjesë e partizë demokratike. Dhe do pëftoj të gjithë deputetët që janë forës e kësaj politike partije, tjenë me këtë qëndrim, panvarsisht vendimit, panvarsisht ardhmes, panvarsisht dhe nuk kam dërmend, asin nga ne nuk kam dërmend bëjnë partij t